Kryeministri Edi Rama ka qenë në zonën e kombinatit ku ka parë nga afër dëmet e shkaktuara nga tërmeti i 26 nëntorit. Banorët të friksuar janë shprehur të gjithë një herazi se pallatet dhe shtëpitë e tyre janë dëmtuar dhe se kanë frikë të futen brenda. Kryeministri Edi Rama ndodhet në zonën e kombinatit dhe po përballet me banorët, apartamentet e të cilëve janë dëmtuar nga tërmeti i 26 nëntorit. Banorët të shqetësuar ndjehen të pasigurt me atë çfarë do të ndodhë, debatuan me kryeministrin. Banorët kërkojnë që të bëhet verifikimi i pallateve dhe kryeministri thotë se do kohë pasi janë shumë ndërtesa, të cilat janë të dëmtuara. Ato ankohen se nuk kanë ku të flenë, ndërkohë që kryeministri i ka qetësuar duke i drejtuar në qendrat sociale të hapura për të pritur banorët. Qendra sociale, shkojnë te qendra sociale, mos rrini nëpër makina, sepse do ju punoj koka si makinë prishur pastaj. Ju lutem shumë. Ne sot do vin ata, nesër pas tani edhe ata që thon, jam këtu s'mbarnje, po prit mos se janë gjithë këto godina. Specialistët këtu nuk janë të pafundëm. As në Itali, mos zotrin, Itali. Është vendi G7-s. Tërmeti ka rënë 2009-ën. Në Abruzzo janë akoma nëpër kabina. Atë në Itali ka 10 vjet janë nëpër kabina. Tani do na lini për 3 ditë doni. Apo dëgjoni ata. Dëgjoni ata të kabinave nëpër ekrane. Ju lutem shumë. Mos u merrni me ata. Mos futemi në ja, shtëpi. A është e panueshme se është kaq shumë? Prap. Po, e katë tërë. Kryeministri Rama ishte i pranishëm në këtë zonë së bashku me zëvendës kryeministrin Braçe dhe kryetarin e Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj.